Kreu i Partisë Demokratike, Sali Berisha, pasi reagoi të dielën shkurt për idenë e urdhrit Sovran Bektashi, duke u shprehur se është vetëm për interesin e kryeministit Rama, foli më gjatë këtë mbrëmje të martë, nga balkoni i katit të tij. Tre ditë më parë, në mënyrë më miqësore, e njoftova të respekturin Baba Mondi. Kujdes se e ka për vetën e tij. Berisha pas tre ditësh del me një qëndrim kundër të qartë për shtetin Bektashi, duke theksuar dy argumente kryesore. Një thikë të mërshme mas shpine për besimtarët musliman shqiptar, për të gjithë besimtarët e Zotit, një thikë madhe mas shpine ndaj kombit shqiptar, ndaj kushtetutës dhe rendit të saj. Gjithashtu si pas Berishës, ky akt i cili ka synimet më të liga, shkelmon pra parimin e sekularizmit, e unitarizmit të shtetit shqiptar. Bektashianët, thot Berisha, kanë kontribut në identitetin kombëtar dhe në vlerat e tolerancës fetare, dhe një ide e tillë e një Vatikani Bektashi në Tiranë do të ishte thik pas shpine dhe ndaj këtij komuniteti fetar.